Nderuar teleshikues, për herë të parë me mua, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve në kanalin tuaj Saranda Televizion. Pas testimit të mësuesve në kryeqytet, në datën 23 janar 2016, rreth 15.000 mësues dhe drejtorë shkollash në të gjithë vendin do të testohen. Pas testimit të mësuesve të kryeqytetit, radhën e kanë tani ata në rrethe. Ministria e Arsimit ka caktuar datën 23 janar nga ora 11 deri në ora 12 për të testuar njohuritë e rreth 15.000 mësimdhënësve e drejtorë shkollash në të gjithë vendin. Të gjithë mësuesit në sistem, pa përjashtim, duhet të nënshtrohen një provimi, i cili hedh dritë mbi njohuritë e tyre në katër fusha, si planifikimin e mësimdhënies, të nxënit, etikën e komunikimit dhe zhvillimin profesional. Deri në fund të këtij muaji, MAS ka në plan përfundimin e këtij procesi me qëllim që të hartoj planin për trajnimin e mësuesve që kanë nevojë për kualifikim. Ndryshe nga testimi i mësuesve të Tiranës që u zhvillua në shkollat digjitale, ata të rretheve do t'i nënshtrohen një provimi të zakonshëm në formë të printuar. Aktualisht drejtoritë dhe zonat arsimore që kanë marrë urdhër nga ministria po përgatisin listën e mësuesve për të caktuar më pas ambientet ku do të zhvillohet procesi. Forma dhe mënyra e organizimit të testit mësuesve të jetë e njëjta me atë që u zhvillua në kryeqytet. 11 dhe 12 nëntor të 2015. Do të jenë 30 pyetje me alternativa në lidhje me disa aspekte të zhvillimit të procesit mësimor në një test që do të zgjasë jo më shumë se një orë. Ndryshe nga provimi online, mësuesit e rrethëve nuk do të njihen më njëherë pas rezultatit të tij, pasi kërkohet kohë për korrigjim. Bazuar në rezultatin e këtij testi, secili mësues do të jepet trajnimi i dedikuar në mënyrë që të aftësohet më tepër në profesionin e tij. MAS ka hartuar tashmë një raport me rezultatet e mësuesve të Tiranës, rezultatet e të cilave në shumë raste kanë rënë tesh me shkallën e kualifikimit që ata kanë. Një analizë më detajuar do të bëhet publike nga Ministria e Arsimit në fillim të muajit shkurt, pasi do të jenë marrë të gjitha rezultatet e mësuesve në vend. Sipas të dhënave të Instatit, çmimet e ushqimeve dhe të arsimit godasin buxhetet familjare. Çmimet e ushqimeve dhe arsimi godasin buxhetet familjare. Instituti i Statistikave raportoi se çmimet e ushqimeve u rritën me 5.1% në dhjetor, krahasuar me një vit më parë. Edhe pse ekonomia është në krizë konsumi, prej 3 muaj çmimet e ushqimeve janë rritur me ritme të shpejta, duke goditur fort buxhetet familjare, veçanërisht ato të familjeve të varfra. Të dhënat zyrtare tregojnë se në disa kategori të ushqimeve, si zarzavate apo fruta, çmimet janë rritur me ritme dyfishore, deri në 24%, krahasuar me vjet duke i bërë ato një mall konsumi luksos për familjet e varfra. Por veç ushqimeve, rritje të fortë çmimesh kanë shënuar edhe shërbimi arsimor. Sipas Instat, në fund të vitit të kaluar, shkollimi rezultoi me 4.8%, më i shtrenjtë se sa një vit më parë, ndërsa duhani dhe pijet alkolike u shtrenjtuan me 3.3%. Por edhe pse këto tre grupe çmimesh janë rritur, inflacioni total ka rezultuar i përmbajtur në masën 2% për shkak të rënjes së çmimeve në kategoritë e tjera të artikujve dhe shërbimeve. Sipas Instat, në grupin veshje dhe këpuc, çmimet rranë me 3.2%, pasuar nga grupet qira, ujë, lënd djegëse dhe energji me 2.0% dhe komunikimi me 1.1%. Të dhënat e Instatit paraqesin një panoramë të dyfisht në lidhje me ecurinë e çmimeve në treg, ku ushqimet vazhdojnë të shtrenjtohen, ndërsa zërat e tjera të shpenzimeve kanë shënuar rënje të tyre. Kjo është një tendencë që godet më shumë familjet e varfra, të cilat dedikojnë një pjesë të konsiderueshme të të ardhurave që kanë vetëm për ushqime. Banka Botërore për llogaritë se në stresat më të varfra të popullsisë, shpenzimet për ushqime zën deri në 70% të buxhetit mujor. Kjo do të thotë se këto familje goditen nga shtensimi i ushqimeve dhe nuk përfitojnë nga rënja e çmimeve në zërat e tjera. Edhe në këto kushte, kur ushqimet janë stresuar me 5.1% krahasuar me vjet të varfrit, mund të jenë duke goditur më fort nga rritja e çmimeve, nga sa sugjeronin shifrat e inflacionit. Qindra pensionistë dhe punëtorë kanë protestuar sot në qendër të Athinës për skemën e re të pensioneve. Qindra pensionistë dhe punëtorë kanë protestuar në qendër të Athinës kundër planeve të qeverisë për të reformuar skemën e pensioneve. Kryeministri Aleksis Tsipras më herët ka deklaruar se sistemi i pensioneve është i sëmurë dhe në prag kolapsi, por reformimi i tij do të jetë një sfidë për Tsipras. Nga njëra anë është populli i tij që kundërshton fuqishëm dhe nga ana tjetër janë kreditorët që në këmbim të borxhit i kërkojnë reforma. Kjo nuk është thjesht një faturë e radhës në kurrizë së sigurimeve shoqërore, por kjo shkel të gjitha të drejtat sociale
në të rësi, tha antarja e Partisë Komuniste Lila Kafantari. Protesta u tensionua, ku oficerë të policisë përdorën gaz lotësjellës kundër pensionistëve dhe punëtorëve të zemëruar. Reforma e pensioneve përfshin shkrirjen e 6 fondeve kryesore të pensioneve në një dhe parashikon shkurtime deri në 30% të pensioneve të ardhshme. Ajo përcakton një limit prej 384 euro në muaj si minimum dhe vendos një tavan prej 2300 euro si minimum mujor të pensionit. Pensioni mesatar mujor aktualisht qëndron në rreth 850 euro. Ministri i Punës George Katrugalos mbrojti planin të premten duke quajtur atë të drejtë dhe të nevojshëm për qëndrueshmërinë e sistemit. Ndërkohë më herët të premten pati një tjetër protest jashtë zyrës së kryeministrit, ku rreth 100 persona kundërshtuan të gjitha planet e qeverisë Tsipras. Le të ndjekim tani disa njoftime të policisë Sarand. Komisariati i policisë Sarand bën me dije se më datë 7 janar 2016 është arrestuar në flagrancë shtetasi me inicialet KM dhe u referuan materialet në prokurorinë e rrethit gjyqësor Tiranë. Për shtetasin me inicialet MSH EAB, vjeç 23, 22 e 23 vjeç, banues në fshatin Berdenesh, Sarand dhe Tiranë. Pasi dyshohet se në rrugën Myslim Shyri Tiranë, Korando u kap me 13 gram lëndë dyshuar narkotike llojit cannabis sativa, kurse dy miqtë tij me inicialet MDA akuzohen se nuk kanë kallëzuar. Po kjo polici bën me dije se një shtetas rreth të 40-tave është gjetur i vdekur në fshatin Dërmisht të Sarandës ditën e sotme. Nga të dhënat e para bëhet e ditur për një të sëmur epileptik të larguar në orët e drekës nga banesa. Vdekja e tij dyshohet të jetë shkaktuar aksidentalisht nga goditja me tokën. Nuk përjashtohet edhe ndonjë akt kriminal. Hetimet po vazhdojnë. Dhe tani, le të ndjekim se cilat kanë qenë librat më të lexuar dhe më të shitur në librarinë Logos në Saran. Gjatë kësaj jave në librarinë Logos janë shitur një sër librash dhe i falenderoj gjithë lexuesit që kanë ardhur dhe na kanë nderuar në librarinë tonë. Nga librat më të reja të këtyre kohëve të fundit është libri i Walter Sittit, Të bësh qendres është e kopë. Është libri 2015-ës, tani s'ka 2-3 muaj që ka dalë, dhe fletë kryesisht për jetën aktuale që preket si në çdo shtet edhe në Shqipëri. Pra zona gri, ndërmjet krimit dhe financave, me agentët e pas skrupullt, me bankier të vetë kënaqur, me politikan të korruptuar, me kriminel të diplomuar, pra është një roman i madh i kohës sonë. Vjen libri i Mark Haddon, që është shpallur dhe libri i vitit, Rasti i çuditshëm i vrasjes të qenit në Mesnat. Tu bëhet fjalën për një fëmijë që është me tëmeta dhe është një libër i veçantë, aq sa prekës dhe në të njëjtën kohë dhe mjaftë zbavitës. Pra Mark Haddon ja del në band të krijojë diçka të jashtëzakonshme, portretin e një adoleshenti me probleme emotive, një libër që zotron dhuntin e rallë të empatisë. Pra, për të krijuar një ide se ç'është ky roman, kujto disa nga libra, Zhurmë e tërbim, Djaloshi Holden, apo ndonjë prej tregimtarëve të Oliver Sanks. Shumë i kërkuar edhe pse ka një periudhë pak a shumë relativisht të gjatë, është edhe libri bestseller ndërkombëtar Kalor si bronz. Pra është një epos madhështor për dashurin, luftën dhe Rusinë. Shkrimtarja është Paulina Simons, autore ruse, ku ky ka edhe vazhdimin e librit Tatiana dhe Aleksandri. Është një libër që të gjithë e dashurojnë, si të thuash, dhe e adhurojnë, dhe presin me padurim që të marrin librin Kalor si bronz dhe më pas Tatiana dhe Aleksandri. Stili i saj përshkrues, gjallëria e detajeve historike dhe mbi të gjitha forcat e personazheve kryesor bëjnë që ky roman të jetë një haritje e madhe. Ndër librat filozofik ka ardhur dhe libri i ri, libri i filozofisë, ku gjithçka ka brenda në përmbajtja e tij është të gjithë përfshirëse. Është i Aidit Jones, ku këtu tregon ku mendja nuk ka gjini, imagjinata vendos gjithçka, të ekzistosh do të thotë perceptohesh, njeriu ka lindur i lirë, por kudo është në zinxhir. Pra është një libër filozofik që ka përmbajtje të jashtëzakonshme brenda saj. Të qëndrojmë tek librat enciklopedik, është libri i madh, Enciklopedia e madhe e dijes. Bota e treguar sikur më parë. Pra edhe ky është një libër se në fakt kanë dalë disa enciklopedi
që i përshtaten moshës së fëmijëve deri në klasën 9 edhe më gjerë. Por kjo është një enciklopedi që përfshin jo vetëm thënie brenda për fëmijë, por edhe për të rritur. Pra, me referenca të plota pamore që ju çfaqin, atë që enciklopeditë e tjera ju atregojnë vetëm me fjalë. Kjo ka shumë fotografi brenda dhe shumë imagjinat. Qëndrojmë përsëri tek enciklopedia, është e shkrimtarit Tauland Hatia, autor shqiptar kur flet Iliria, toka jonë e lashtë. Ka shumë enciklopedi për egjiptologjinë, për magjiologjinë, për progresin e njerëzimit, për kafshët, shumë enciklopedi, por enciklopedia Iliria, toka jonë e lashtë, është një tjetër lloj enciklopedie, ku përmbajtja e saj flet për ilirët, hartën e Ilirisë, si jetonin ilirët, kulturën dhe gjuhën, hyjnit, anijet dhe shumë gjëra të tjera. Pra kushdo që ta marri nuk do të shkënjehet dhe do mësoj shumë gjëra përveç atyre që di për Ilirinë e Shqipërisë. Në fotolajmin e sotëm do të shihni se si një person nga Teksasi i cili ka humbur një rinsy, ai ka zgjedhur që të adoptojë një qen i cili gjithashtu ka humbur një rinsy. Në fotolajmin e sotëm do të shihni një burr i cili ka humbur shikimin në një rinsy. Ka adoptuar një qen i cili gjithashtu ka humbur një rinsy. 32 vjeçari nga Teksas vendosi të marrë qenin pasi askush nuk e donte për shkak të gjendjes së tij. Ai tha se ishte në treg me fëmijët e tij kur pan një burr që po shiste qen. Ai ka dy fëmijë, djalin Rex 8 vjeç dhe vajzën Halle 6 vjeçë. Gruaja dhe fëmijët e kanë parë fillimisht qenin e më pas më njoftuan edhe mua. Fëmijët e mi than që duhet ta adoptojmë atë, pasi qeni është i verbër, si unë, në një rinsy, u shpreh 32 vjeçari. Jordan humbi shikimin në syrin e majt kur ishte 15 vjeç, pasi një cop metali i hyri në sy, teksa po punonte në oborrin e fermës së një miku. Të nderuar teleshikues, ju falenderojmë që na ndoqët. Bashkë miru takofshim në edicionin e radhës.